Osumi duhet të ishte shpëtim për banorët dhe turistët në Berat në këto ditë përvëlluese, por pamjet tregojnë për një lumë të ndotur. Mbetjet ngurta dhe urbane nga rjedha e tij përfundojnë në rrugë. Ktu është ura e re që lidh njësinë administrative Vilabisht me qytetin. Poshtë saj ka pirgje plehrash. E njëjta panoramë është në tër bregun e Osumit. Ka në egjur disi, po ka akoma. Bari masa se ka rënë një katë fenë. Po smuremi, po bëjmë. Gjithë do plehra këtu, efeksionet tjera, gjera. Disa herë janë ndërmarë aksione për pastrimin e gjithë kësaj zone, por ato vazhdojnë të hidhen për aq kohë sa askush nuk ndëshkohet. E përpasoj, lumi Osum u afron këtë pamje turistëve.